Drejtori I Institutit të Historisë, Afrim Krasniqi, thot se për herë të parë do të shkelet via e kuqe, ku do të studiohet periudha e komunizmit, bazuar në dokumenta shqiptar dhe arkiva të ndryshme perëndimore. Për herë të parë kemi kaluar vijën e kuqe të studimeve. Tradicionalisht në Shqipëri është thënë që periudha komuniste mos studiohet dhe periudha tranzicion nuk studiohet fare. Ne jemi vetëm vend në Europë që nuk e studiojmë të lloj periudhë dhe ne duam të shkojmë kësaj periudhe deri në fund, aq sa na lejon aksesi në arkiva dhe ku është krijuar mundësia për të parë arkivat shumë palëshe. Dhe kësa klasifikuar. Dhe praktikisht ne arrim të mbulojmë edhe periudhën e parë tranzicionit. Së dyti, pasuria që kemi në arkiva është shumë më madhe sa kemi pasur para 10 vitesh. Do të thotë sot kemi marrë dokumenta arkivore nga gjitha burimet e mundshme që lidhen me Shqipërinë dhe kanë mbështime paralele, të cilat na lejojnë për të parë ngjarjet në kënvështim krejt të ri. Por duke I parë nga arkivat e huaja dhe zhvillimet paralele dhe lezimi shumë planesh të ngjarjeve, na lejon për krijuar një mendim shumë më neutral dhe për të pasur argumente shumë më të plota. Dhe së treti ne duam të heqim dorë nga praktika që ngjarjet e caktuara që kanë konotacion politik në Shqipëri të mbi vendosin mbi ngjarje shumë të rëndësishme historike. Për shembull, periudha e luftës së dytë botërore, që është periudha më diskutuar, në fakt nuk ka ndonjë risi të madhe për ta diskutuar me, sepse është konsumuar në gjithë elementet e vet. Ndërkohë që periudha e komunizmit 45-90, që është periudhë shumë e gjatë se çdo periudhë tjetër e 100 viteve shtetit shqiptar, është tërësisht e pakonsumuar, e pastudiuar. Për shkak se brezi I nëse mund të quaj elitat e vjetra të studimeve historike kanë qenë të tilla të induktinuara sa deri diku për të ripar këtë periudhë do duhet hedhin poshtë një pjesë të madhe të krimtarisë tyre dhe tezave që ata kanë pasur. Dhe normalisht ata nuk janë gatshëm për ta bërë të. Së dyti, historia në Shqipëri ka qenë pengi politikës, për shkak se liderit politik dhe partit politike I kanë përdorur tezat historike në mënyrë vazhdueshme dhe deri diku edhe trendi I militantëve ka pritur që nga historianët të marrin atë produkt që kërkojnë militantët, jo atë produkt që kërkon një auditor historik dhe shkencor. Dhe duam të shkojmë tek një modeleri I studimeve, jo te koncepti I një libri vëllimor I cili trajton gjithçka, po te koncepti I një libri me bashkautor I cili trajton aspekte paralele, e plotson tezat dhe argumentet dhe që është I gatshëm për shkuar tek lexuesi huaj. Për ta njohur Shqipërinë siç të huajt duan ta njohin, po themi në mënyrë neutrale dhe profesionale. Historia e popullit shqiptar në shekullin e 20 do të jetë prioritet kryesor për vitin 2022. Botimi I kësaj vepre do shoqërohet jo vetëm me studimin për herë të parë, por qëllimi kryesor është edhe dalja nga format e shkruarit të historisë me gjuhë formale e slogane. Thekson Krasniqi. Kur ne bëjmë krahasimin midis librave që shkruhen sidomos historinë e vendeve përkatëse perëndimore dhe historive që tradicionalisht shkruhen në Shqipëri, duket sikur gjuha jonë është krejtësisht formale, është gjuhë zyrtare, është gjuhë ne themi preambull e kushtetutës, gjuhë e theksuar me slogane, edhe e dominuar nga fati individesh. Kur koncepti prendimore shikon historinë edhe si jetë e përditshme, si jetë sociale, si familje, si raporti individi me shoqërinë, si zhvillim industrial dhe ndikimet e tij në zhvillimet politike dhe element tjerë. Dhe ne duam shkojmë tek këto lloj aspektesh. Ky 50 vjetor, këtë institut e gjen më të pasur me dokumenta të shumtë nga arkivat e vendeve të huaja. Por sipas drejtorit, Afrim Krasniqi, ka një absurd. Nëse vendet e huaja lejojnë studiuesit shqiptar të marrin dokumentat pa pagesë, kjo nuk ndodh në institucionet dhe arkivat shtetërore shqiptare. Ndërsa ne kemi akses të hapur në gjitha arkivat perëndimore dhe I marrim të gjitha me marrëveshje bashkëpunimi të gjitha dokumentet falas, në mënyrë që t'i përdorim për vetë dhe për studiuesit e ardhshëm në Shqipëri ose për publikun e interesuar, duke qenë në qendër deri diku që mbulojnë edhe studiuesit në Kosovë dhe në Maqedoni, është absurde që ne si studius paguajmë, detyrohemi të paguajmë si klient në burimet shtetërore shqiptare, në arkivin e shtetit, në arkivin e ministrisë jashtëm dhe në arkivat e tjera. Dhe kjo për shkak të mungesës legislacioni dhe mungesës një vullnetit politik të institucioneve vendimtarëse për të krijuar akses studiusit shqiptar për studiuar dokumente shqiptare. Dhe ne jemi adresuar institucione përkatëse me letër zyrtare dhe ne presim një reflektim tyre në mënyrë që kjo problematik të zgjidhet. Sepse është paradoksale, është penguese për dhe është kundër konceptit të studimit të historisë. Si ngjarje të rëndësishme për vitin 2022, do të jenë 110 vjetori I pavarësisë së Shqipërisë, si dhe 100 vjetorët e marrëdhënieve diplomatike me Amerikën, Austrinë. Spari në kuadrin e 110 vjetorit të shtetit shqiptar për një konferencë
e cila mbulon të gjithë periudhën historike të 110 vjetorit, roli shtetit shqiptar në këto 110 vite, por më kryesorja, vitin e ardhshëm, ne kemi 100 vjetorin e marrëdhënieve me një numër të madh shtetesh, dhe ne deri tani kemi rënë dakord me partnerët ndërkombëtar për të bërë një konferencë ndërkombëtare dhe botim special në shqip dhe anglisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 100 vjet raporti i Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Britaninë e Madhe, 100 vjet raportet e Shqipërisë me Britaninë e Madhe dhe në muajin mars për të bërë konferencën e 100 vjetorit me raportin me marrëdhënien e Shqipërisë me Austrinë, të cilat nga ana austriake nisin në vitin 1912, nga ana zyrtare shqiptare konsiderohet vitin 1920. Sidomosdoshmëri, drejtori i Institutit të Historisë rendit edhe kualifikimin e studiuesve të rinj, kryesisht për gjuhët e vjetra. Është një problematikë themelore për Institutet kërkimore në Shqipëri, në Kosovë, por edhe në rajon, për shkak se brezi i vjetër i studiuesve, të cilët u formatuan dhe arritën të posedojnë gjuhët e vjetra dhe për cilët shteti shqiptar ka investuar më shumë se një dekadë, dhe diku janë brez të cili largohës sot dhe në pension ose ka një largim nga studimet aktive akademike. Si tila ne kemi një brez të ri talentuar, por për të kryer detyrën tonë dhe për të mbuluar gjitha periudhat e historisë, ne kemi domosdoshmit kemi një qasje tre shtetërore ndaj historisë ndaj institutit të historisë. Spari duke krijuar mundësin personel që të mbuloj gjitha periudhat historike. Studimet historike nuk janë tila që ne i caktojmë një individ dhe i themi mbulo 10 vite, mbulo 10 shekujt periudhës Bizantit, sepse kaq kemi personel. Në fakt kështu është sot në Shqipëri. Ne kemi kërkuar autoriteteve që të ketë mundësin e shtimit personelit për pasur individ të cilët mbulojnë periudhat caktuara dhe janë ekspert periudhave caktuara. Për herë të parë, do të ketë një libër në dy gjuhë, shqip dhe anglisht, për historinë e shqiptarve në periudhën e komunizmit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.